Dita e sotme të gushtë është saktuar ditëzirë në Republikën e Maqedonisë. Vendimin e soli qeveria në seancën e djeshme të jashtë zakonshme. Qeveria soli vendim për ekzistim të gjendjes së krizës në rajonin e Shkupit dhe Tetovës në kozgjatje prej 15 ditve, si dhe vendim për ndarjen e një shume të pakthyeshme në para në vlerë prej 300.000 denarve për familjet e viktimave, thuhet në kumtesën nga qeveria. Si shteksohet, Drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim është angazhuar që pajisjet e tërësishme nga të gjitha rajonet në vend t'i vendosë nën dispozicion të rajoneve të krizës, ndërsa komunave të cilët disponojnë me vakum cisternë u rekomandohet t'u halon në dispozicion qytetit të Shkupit. Qeveria angazhoi Drejtorin për mbrojtje dhe shpëtim me njëherë të bëjë angazhim të mekanizmave ndërtimore shtes, ekzavatorve dhe kamionve, përmes marrëveshjeve të lidhura për shfrytëzim të mekanizmave ndërtimore nga firmat private dhe me njëherë të dërgohen dhe vendosen në funksion në rajonet e krizës, thuhet në kumtes. Është sjellë vendim për ndarjen e naftës për nevojat e Drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim në rrugët e Maqedonisë, Ministrinë e Mbrojtjes dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme. Është konkluduar që ndërmarrja publike për rrugë shtetërore të bëjë sanimin e qarkorës e cila u dëmtua nga moti ilik. Në kontekst të vlerësimit më efikas dhe më të shpejtë të dëmeve të bëra, ndërsa me qëllim të formimit të numrit të madh të komisioneve për vlerësim të dëmeve, qeveria angazhoi institucione shtetërore të delegojnë njerëz të cilët do të vendosen në funksion të komisioneve komunale për vlerësim të dëmeve, thuhet në kumtesën nga qeveria. Gjatë ditës, qeveria do të mbajë edhe një seancë në të cilën sërish do të shqyrtohet situata momentale dhe pritet të konfirmohen masa dhe konkluzione të reja.